Good morning! Me dy mesazhe vetëm prej Jozit. Jozi na mësoi dy gjëra dje. Mos i toleroni njerëzit dhe mos i jepni shanse të dyta. Se më pas goditja do ju vi si një shpullë mas koke ose anash koke. Dhe dy, të keni frikë nga budallai. Nga budallai ju vjen e keqja dhe jo nga një njeri i zgjuar. Faleminderit shumë. Jemi këtu, sepse u zhvlerësua zarfi i zi. Nuk mundej të futej një njeri me zarf të zi të rifutej. Rifutje, ja ku është. Prandaj zarfi i zi dhe Meridian nuk jam kurrë dakord njerëzit që dalin jashtë një herë të rifuten përsëri. Duhet jetë një ça të them unë, një rifutje duhet jetë një wow që hajde se i duhet asaj shtëpie. Si puna ime. Pse se të gjithë e pamë se ça ndodhi, një pjesë e mirë shqiptarëve të Shqipërisë dhe Kosovës po ashtu ndihen në shok, unë gjithashtu shpreh mbështetjen time për familjarët e Gjestit, asnjë lloj prindi nuk do të shikojë fëmijën, nuk duhet ta shikojë kurrsesi fëmijën në atë lloj gjendje, po s'di ça them o Joz djali për Zotin. Ky ishte shejtoni ma shejton që të ka hy nëherë vlla gjithë ta mujtë Big Brother sinqerisht jam shoku po mbi të gjitha jam shoku dhe me reagimin e Rozanës vlla me mos reagimin e Rozanës që pa atë lloj skene dhe neti aty si statujë mas ne tha o prit do të reagojmë tha o jo s'qetësohu s'di ça të them për Zotin s'jam pa llaf. Përshëndetje të gjithëve, mirëmbrama, ju përshëndes edhe shpresoj që jeni mirë krejt. Sonte një video pak më ndryshe. Të ma kanë çu disa njerëz një video të atij të birit Çkinës, atij ftyrë shkavelli, që s'ka met hala kush me pa, pa me ja qi fare fes që ka. Po i vjen koha edhe atina. Kështu që unë Gjestin e kam temin, Gjesti është ka ona jeme, unë e përkraj deri në fund. Edhe s'do me thonë që nuk postoj që nuk e përkraj. Po kështu që atij i vjen rasti, se dhe i ka nashta nej motër, e ka nej gru, e ka nej ka nej motra nej send. Ka e ka me pas nej send. Po edhe ai ka me shti komën e në Kosovë, është nej. Kështu që përshëndes edhe një herë edhe ke bo shumë gabim. Natën e mirë. Shiko, Shqipëria është një vend paradoksal. Kjo është e vërteta jonë e vetme që kemi. Uh, ne mund të mbrojmë dikë, por kurrë diçka, sepse gjithmonë jemi me doppio standard kur vjen puna tek uh, diçka e ngjashme, por me njerëz të ndryshëm. Kështu që E kam me ju që komentoni me morale të tepërta a thua se jeta juaj është kaq e dëlirë dhe e mëndafshtë. Njerëz të dashur, në momentin që ndodh dhunë, ndodh dhunë. E njëjtë që dhe shpulla goditëse në fytyrën time me vezë, dhe veza në kokën e Olës, e njëjtë që edhe shtyrja që Xhibani i bëri Gjestit, njëjtë edhe ajo shpullë që uh, Jozi i dha uh, Gjestit. Absolutisht jam kundër dhunës, por duhet me domosdo ta gjykoni njëjtë në çdo situatë. Kështu që ju lutem, mbani mirë gjuhën dhe Dhe siç po thoja, mbajeni mirë gjuhën, uh, mësoni të lëpini Pastaj zgjidhni se cilën bythë do lëpini, se jeni të gjithë bythëlëpirësa, jeni jeni të vobektë, jeni të neveritshëm, ë, kjo është diçka shumë e rëndësishme për t'u thënë dhe ja vlen për t'u thënë, por unë dua të shtoj edhe këtë, para se të pyesni dhe të aludoni, foton dhe videon që postova, mund t'jua ripostoj për qefin tuaj, t'i bëni screenshot sa të doni apo shpërndare sa të doni këtu në story, por më vjen shumë keq, I'm too glam to give a fucking damn, nuk më shkon me feedin ajo foto. E kam fytyrën shumë të bukur dhe postet shumë të bukura. Më vjen keq, nuk e mbaja dot për qefin tuaj. Ju dërgoj puthje. Bye. Ah, dhe kam një pyetje tjetër, ku ishit ju palo artista dhe ju moralista dhe ju njerëz të mirë të popullit, ju zëri i popullit, ku ishit ju kur zëri im ndoshta nuk dëgjohej aq fuqishëm kur bërtiste jam dhunuar. Ku ishit ju më? Ku ishit ju? Ku ishit ju më që sot dilni edhe mbroni edhe edhe nxirrni shpatën? Keni hallin ndonjë kafshate shikimesh apo vizualiteti? A, këtë, këtë hall keni, doni të bëni shitjet e juja në kurriz të tjetrit, po dilni hapur dhe thoni dua ta përdor këtë djalin. Mos bëni poste dhe uh, komente absurde apo mesazhe kërcënuese tek njerëzit. Dilni hapur, nxirrni ato storyt e juaja të vobekta dhe thoni qartazi, unë dua të kem shikime më shumë profilin tim, prandaj po loboj sikur e mbroj këtë djalin. Dhe në qoftë se ky djali bën diçka që unë nuk jam dakord apo ky djali përdor dhunë, unë prapë do ta mbroj.